980 bim narkotike cannabis sativa u azgjësuan në fshatin Novaj të Beratit në kuadër të operacionit Tomori, ndërsa u vënë në pranga dy autorët e dyshuar. Si autor të dyshuar të kultivimit të këtyre bimve, u identifikuan dhe u arrestuan shtetasit MB 43 vjeç dhe DL 33 vjeç, të dy banues në fshatin Novaj Skrapar. Gjatë të gjitha fazave të operacionit Tomori, janë azgjësuar 2105 bim narkotike cannabis sativa, janë arrestuar 5 shtetas, është shpallur në kërkim një shtetas dhe janë proceduar në gjendje të lirë 3 të tjerë. Gjatë kontrollit në banesat e këtyre shtetasve, u gjetën dhe u sekuestruan me cilësinë e provës materiale 2 radio marse dhënëse. Në vijim të veprimeve proceduriale për këtë rast, u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për veprën penale shpërdorimi i detyrës, për shtetasit SL, kryetari fshatit Novaj, dhe QD, inspektori shërbimit pyjor të kësaj zone. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës parë të juridiksionit të përgjithshëm Berat, për veprime të mëtejshme.